Përshëndetje teleshikues të nderuar. Maqedonia pa kaluar akoma një vit po futet në një gardh të re zgjedhore. Kësaj radhe bëhet fjalë për zgjedhje lokale, zgjedhjet që janë shumë të rëndësishme për vetë qytetarët pasi që kanë impakt të drejtpërdrejt për krijimin e kushteve dhe cilësinë e jetës së vetë qytetarëve. Partitë politike tani më kanë bë për zgjedhjen e kandidatëve me të cilët pretendojnë të udhëheqin komunat. TVM2 gjatë fushatës zgjedhore do të organizojë një cikël debatesh me kandidatët e mundshëm për këto zgjedhje lokale. Atëherë, pa u vonuar shumë, sonte në studio kam të ftuar kandidatët e mundshëm të partive politike, të forcave politike që garojnë për këto zgjedhje lokale në komunën e Likovës. Në krahun e djathtimin kam Bardhyl Destanin nga Partia Demokratike Shqiptare, Shaban Zendelin nga Lëvizja Besa, Bekim Afuzin nga Alianca për Shqiptarët dhe Erkan Arifin nga BDI. Ndërkohë që në këtë komunë garon edhe një kandidat shqiptar nga Lidhja Social-Demokrate, i cili për arsye të tia personale refuzoi të merë pjesë në këtë debat. Atëherë pa humbur shumë kohë, do të bëj një prezentim të komunës së Likovës. Të nderuar teleshikues, bëhet fjalë për një komunë e cila sipas statistikave të fundit numëron rreth 27.000 banorë. Ndonse ky numër, kjo shifër kalon 30.000 banorë, megjithatë shifrat, statistikat e fundit flasin se kjo komunë ka 27.000 banorë dhe ka një përbërje prej 22 fshatrave, 11 që janë në fushë, që janë me vendbanim, kurse ka edhe një numër të fshatrave të cilat pothuajse nuk janë edhe të banuara. Bëhet fjalë për një komunë rurale, jo shumë e zhvilluar, me resurse të vogla, megjithatë janë krerat e komunave, është pushteti vendor i cili duhet të kujdeset për të krijuar kushte më të mira për ata qytetarë dhe për ta shëndruar këtë gjendje më të mirë. Pa humbur kohë, unë do të filloj me pyetjen e parë. Pse keni vendosur dhe cili është programi juaj, çfarë ofroni për vetë qytetarët, për banorët e komunës së Likovës? Nga ja fillojmë. Ka dush. Atë fillojmë me zotëri Bardhylin. Faleminderit për ftesën një. Kandidimi im për postën e kryetarit komunës është si rrjedhoje një besimi nga vetë partia njëherë, apo nga strukturat e partisë, gjithësisht nga shokët cilit kemi nisë këtë fushat tani. Si që të cekë edhe ty, komuna Likovës është një ndër komunat më të pashvilluara në rajon, jo vetëm në Republikën e Maqedonisë. Kështu që është një obligim i lartë moral, gjithsesi ndaj qytetarëve të komunës Likovës, të cilët janë të harruar nga qeverisja e tanishme për gjërat më elementare për jetë. Kështu që ne do të mundohemi që ky post, që se arrin deri tek një fitore, mos jetë posti imi apo posti strukturave të partisë apo Partisë Demokratike Shqiptare, po ky post i kthehet elektoratit i cili do të na jep besim. Atëherë, zotri Zendeli. Faleminderit për ftesën, përshëndes gjithë teleshikuesit e televizionit të Maqedonisë, programin e gjuhën shqipe. Unë të them të drejtën, aktivizimin e tanishëm në politikë e bëra për shkak të situatës të përgjithshme në Maqedoni. Nëse përmendim vetëm kohën e fundit, konfliktin 2001 dhe politikë bërjen pas saj, erdhi deri te zhgënjim i pothuajse i tërësishëm i popullatës nga politika që udhëhiqej nga subjektet tona politike, kishim një zhgënjim total thuajse të mbar popullatës nga ajo se ajo që u fitua me luftë me një farë mënyre e humbëm në politikë apo në tavolinë. Si rezultati e asaj, linden edhe subjekte të reja politike, në kuadër të këti korpusi politik, u kriju edhe Lëvizja Besa nga disa aktivist, nga disa njerës që kishin background human, me qëllim që të ndryshon gjendja diçka për të mirë. Duke patur disa informacione për krerat e Lëvizjes Besa, që kishin marrë këtë nismë,
me lutjen edhe disa individve, edhe unë ju bashkangjita politikës në këtë mosh, me të vetëmin qëllim që të bëjmë ndryshime, me të vetëmin qëllim që të bëjmë përmirësimin e gjendjes së përgjithshme në Maqedoni, e posaçërisht tash kur erdh koha e për zgjedhjes së kandidatëve për komuna veç e veç, pata mbështetjen dhe insistimin e shumë aktivistëve dhe strukturës politike televizijës Besa që unë të jem bartës i procesit sa i përket komunës Likovës, me qëllim që atë gjendje të mos them të mjerueshme, trant, që komuna e Likovës thuaj se fare nuk ka ndryshu me Ilusta për mbyllni për veprimin minutazha juaj. Faleminderit. Atëherë kalojmë te zotri Bekim Afuzi. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën dhe na i dhat mundësi që sonte ne të jemi para qytetarëve të Republikës Maqedonisë, gjithë si shtatin e shqiptar, por pikërisht para qytetarëve të banorë të komunës së Likovës. Kandidimi im rrjedh nga një garë mbrenda partijake, të cilja e cilja në mënyrë demokratike në kuvend me vota nga anë e kuvendarve, unë isha kandidati cilja fitova që të mbajnë bisupet e mija këtë proces para qytetarëve të komunës Likovës të qoj për para. Ky rrugëtim i joni personal i imi lind nga vitet më hershme cilët popullata e komunës Likovës dhe e gjithë kjo situatë vjen nga rezultatit dhe thot kandimim nga rezultatit asaj se në komunë të Likovës gjendja është mjerushme. Infrastruktura është mënyrë katastrofale. Ajo që është më kryesorja, unë takime që i kam ditëve të fundit me njerëz, me qytetar, ata më thonë hapur se problemi kryesor është se ne në komunë të Likovës, në vendbanime në lokalitetet tona, nuk kemi ujë të pishëm. Më thotë, paramendoni ku është gjendja. Dhe e gjithë kjo situatë në bëri që ne ti kapemi kësaj beteje, të cilën mendoj se me ekipin që e kam, një gjenerat 3, njërës të shkolluar, njërës të cilët din të bojnë projekte, njërës të cilët din të kërkojnë projekte, do t'ja dalim më në fund që t'jemi bartës të kjo proceset edhe në basë me 15 tëtorit. Faleminderit, atëherë ja kalojmë fjallën zotëri Erkanit. Ju, pse keni vendosur dhe cili është programi juaj? Ju faleminderit për ftesën. I përshëndet të gjithë shikuesit e televizionit MTV2. Unë kam vendosur të kandidona për kryetar të komunës e Likovës, duke pasur parasysh mbështetjen e strukturës së bashkimit demokratik për integrim, rinis së bashkimit demokratik për integrim, si dhe të gjithë banorve të cilët më kanë dhënë kurajo dhe mbështetje për këtë rrugëtim për kandidat të mundshëm për kryetar komune në komunën e Likovës. Komuna e Likovës në vitet e kaluara, duke pas parasysh nga viti 2001, ka kaluar në për disa faza dhe duke pas parasysh se në atë komunë është investuar në mundësi dhe soazat e buxhetit, të cilët janë të parapara me buxhetin e komunës Likovës dhe nga pushteti qendror dhe fondet të ndryshme të Unionit Evropian, Bankës Botërore dhe fondeve të ndryshme, donacioneve. Unë, si kandidat i mundshëm, pretendoj në fitore, duke u bazuar në punë të cilët i kina bërë gjatë viteve të kaluara si subjekt politik, dhe shpresoj për të mirën e gjithë banorëve të komunës e Likovës. Atëherë, kalojmë në gjërat konkrete. Tani për tani bët një prezentim të shkurtër, sepse keni vendosur të kandidojni, unë do të kisha dashur të zbresim në problemet dhe hallet e qytetarëve, me se ato përballen. Thash edhe më herët se komuna e Likovës është një komunë rurale me pak resurse dhe me shumë probleme. Si që dini shumë vend banime përballen edhe me mungesën e kushteve themelore. Ajo çfarë është bërë dhe çfarë do të bëhet?
Na thuani, zotri Bardhil, çfarë konkretisht ju, si do t'i zgjidhni gjitha këto probleme, të përmirësoni cilësinë edhe ambientin ku qytetarët, banorët e komunës së Likovës jetojnë? Po, unë shpresoj se mund si kandidati mundshëm, po që se kapëm pozitën e kryetarit komunës, do e kemi pak më lehtë, do e kisha thonë, për shkak se konkurenti jo në beritanishëm, po më theme edhe BDI-ja, kështu kushtimisht, ka dështu në ushtrimin e pushtetit lokal. Në infrastrukturë, ujë, rrugë me gropa, ku dim, beturina, djegje mbeturinave, dhe jo me përmosa shqetësuse, ato mund t'jene me pasoja kancerogjene. Kështu që ne kemi një plan më detajuar dhe të sakt, të cilën besoj se dhe shpalosim para elektoratit të komunës së Lipkovës, dhe në basë planit, gjithë shka dhe të rinderit e kënja fitore e mushme. Dhe më thënë, me programin tuaj, ju do të përpiqeni të zgjidhni këto probleme. Po atëherë, zotri Shaban Zendeli, cili është programi juaj, qëfar parashikoni ju në konceptin tuaj, si do të zgjidhni këto probleme? E para është se koncepti politik i Lëvizjes Besa është që pushtetit të afrohet qytetarve dhe mos të kenë njerëzit frikë nga pushtetit, por pushtetarët kenë frikë nga populli. Dhe nëse bëhet kjo, atëherë kemi të bëjmë me demokraci, thot Thomas Jefferson, ishtë presidenti Amerikan. Kurse sa i përketis infrastrukturës në komunën e Likovës, panorama e saj thuj se është e pandrishurme. Mund themi lirisht se mungon gjithë shka, duke filluar nga kanalizimit, ndryqimi publik, rrugët regionale dhe lokale që lidhin Harashinën dhe Kumanovën, disa pjesë janë në gjendjet mirëushme. Mos të flasim, kur tani jemi në kohën e internetit dhe informatikës, banorët e komunës Likovës edhe sot e kësaj dite balafaqohen me problemin e ujit pishëm. Edhepse Likova vendosit ose qëndron, si të them, në atë pozicion që mbi kokë ka dy pende, njëra e ndërtuar në vitin 1958, kurse tjetra e ndërtuar në vitin 1971, edhe sot e kësaj dite, asnjë vend banim, asnjë fshat i komunës Likovës nuk është i furnizuar me ujë të pishëm. Kjo është problem madhor të cilin duhet një ditë më parë ta zgjedhim. Unë si kandidat i Lëvizjes Besa jap garantë se në mandatin e ardhshëm sistemi i ujësjellësit për të gjithë banorët e komunës Likovës do të realizohet. Në komunë e din se ekziston fizibiliteti studimi sa i përket ujësjellësit të komunës Likovës që ka përgatitur inxhinieri i ekonomisë së ujërave Qenan Selmani, që është në vitin 2005 ka kalu edhe në instancat qeveritare, ta përmendoj fjalin. Por sot e kësaj dite, ky projekt ende nuk është realizu. Thash edhe njerë për sëris, asë një fshat nuk ka ujtë pishëm nga dy pendat e Lipkovës. Do të keni rast sërish të flisni edhe për këtë pjesë. Atëherë, zotri Bekim, qëfar është ajo që në programin tuaj do të përmirsoj gjendjen e banorëve të komunës e Likovës? Unë para prakisht fillimisht fillova me atë se gjendja mirushme cilët e tangon gjithë të qytetarë. Unë thash se unë kësaj pune i kam hy në takimet para prake që i kam bu me qytetarë, me bashkëtarë, me shokë, dhe aty i kemi prejkë problemet reale cilët po e tangojnë këtë populatë. Dhe tash mos përsëritëm e njëta, po unë thash se kjo që më kryesorja i tangon dhe i prejkë populatën është uji përpije. Do thotë, ne kemi takime me qytetarë, edhe ata direkt në thonë se ne kryesoren e kemi ujë, s'kemi për të pije. Dhe thonë, jemi në shekullin 21. Është absurde. Është moment i pak kontestushëm të dalësh dikund dhe të kërkosh nga populata e kësa janë, cilët thenet elementare, ke qenë në pozicionet ndryshme, me vite, mbi 15 vite, konkretisht tash për partin që është pushtet dhe nuk i ke bo senet elementare dhe thash të dalim dhe të kërkojmë shembol
vota para këtyre qytetarëve, se do t'i zgjidhim çështjet për diçka që se kemi bërë senet elementare, është për mua është absurde. Dhe ne projekt kryesor i kësaj është, do thotë, infrastrukturën ta rregullojmë, ujin e pishëm, cilët është dy penda në lartë të dim, se janë, do të thonë, senet cilët duhet na prekin për këtë popullato. Ka projekte ndryshme, cilët më të tje në ballafaqim me qytetarët, takime me to, ne do t'i konkretizojmë dhe do t'jemi në takime me ta. Atëherë, zotri Erkan, ju pretendoni të trashëgoni një komunë e cila është udhëhequr pikërisht nga subjekti juaj. Dëgjuat para folësit. Çfarë është ajo që do të ofroni? Çështja e infrastrukturës është një fushë shumë e gjerë. Unë do të ndalë në të ujësiesi. Në dokumentacioni teknik, në lidhe me ujësiesin, fizibiliti studimi që është përgaditur, e vërtet është ajo, kishë para disa viteve. Pastaj është bërë projekti kryesor në lidhe me ujësiesin për tërë vendbanimet e komunës së Likovës dhe filter stacionin, që do të shërben për të gjitha vendbanimet e komunës së Likovës. Deri më tash, në lidhe me atë ujësies, janë investuar 2.5 milion euro. Do me thonë, 2 milion e 500.000 euro janë investuar. Kun gipsiesi nga pjende e Glajnjës, kalon fshatin Likovë, fshatin Orizare dhe ka arritur deri në fshatin Slupçan. Për filter stacionin, që është fas në vete, janë siguruar mjete 1 milion e 300.000 euro nga Banka Evropiane Investuese, e cila është në procedurë e sipër, të cilën e menaxhon Ministria Transportit dhe Lidhjeve. Për gipsjellësin, pjesën tjetër apo krahun tjetër, fshati Likov Hotel Mateç, që tash është procedura e përkupimit publik, nga ana e Ministrisë së Ambientit Tjetësor dhe Planifikimit Hapësinor, ku pritet së shpejti të fillojnë punimet. Bashkimi Demokratik për Integrim asnjëherë nuk është deklaruar se banorët e komunës së Likovës kanë ujë për pije normal, po investohet, duke pas parasysh se ky projekt ka koston mbi 7 milion euro. Dhe ne se komunë, duke pas parasysh buxhetin si komunë rurale, nuk mundemi vetëm të investojmë. Por të gjitha përgatitjet e janë bërë, presim dhe kena shpresë nga pushtetit qendror, nga Banka Evropiane Investuese, të cilët kanë shpreh vullnet për investim. Sa i përket kanalizimeve fekale. Mund ta përmbyllni për shkak se 2 minutat juaj kaluan. Atëherë zotri Bardhyl, një ordra. Atë që e tha kandidati në Bashkimin Demokratik për Integrim është fakt se janë realizuar disa fazat sa i përket ujësjellësit, por është e pafalshme edhe sot e kësaj dite pas gati 6 dekadave të pendës e Likovës, edhe sot mos të kemi ujë të pishëm për banorët e komunës Likovës, kur dihet se nga ato penda furnizohet i gjithë qyteti dhe shumë fshatra për rreth ashtu. Kjo është si rezultat i keqmenaxhimit të deritanishëm të pushtetit lokal, duke filluar që nga pluralizmi deri më sot. Shumë herë është filluar një fazë, ka mbet aty Karl, kryetari tjetër ka vazhduar me një hap tjetër, ajo është lanë anash e kështu me radhë dhe kështu me radhë. Do me thonë, njëre për gjithmonë, ky projekt duhet realizohet dhe unë kam marrë garanci për ujësjellësin, për mbarë komunën e Likovës, do të përfundoj në afatin që... Atër mund të përgjigjeni? Po. Dhe mbyllim këtu me... Ujësjellësi për komunën e Likovës, për tërë vendbanimet, ka një kosto të lartë. Dhe ne, në qofë se e marmi komunën në menaxhim prapë, e thojmë këtë, se bashkëpunim me pushtetin qendror, të gjitha vendbanimet e komunës së Likovës do të kenë ujë për pije. Në afat 4 vjeçar. Duke pas parasysh edhe njëherë thonë kostën e lartë. Mjetet buxhetore që janë planifikuar për buxhet vjetor të komunës së Likovës, si dhe të pushtetit qendror. Nga ana e Ministrisë së Ambientit Tjetësor dhe Planifikimit Hapësinor, propozim buxheti i cili bëhet për vitin 2018 ka kaluar në disa komisione, 1 milion e 500.000 euro për vitin 2018 janë parapar për ujësjellësin e komunës së Likovës. Ku pasi të filloje kjo fazë qëtash, deri në fshatin Mateç, vitin 2018
planifikohet dhe jena siguruar për këtë punë se do të vazhdojë deri në fshatin Nikushtak, Ropoc dhe anat sjelltës Slupçan Llojan. Atëherë urdhroni zotri. Thuaj se jemi mësuar gjatë çdo cikli zgjedhor me këtë shprehjen do e bëjmë, do e bëjmë, do e bëjmë. Nuk po mormi pak mësim nga tjerët, cilët po dalin me projekte, cilët i kanë përfunduar. Ne jemi tani të folë për diçka që është vetë jeta, ujë. Dalim e të komuna tjera, është kjo diçka që janë shumë, shumë kohë e arruar. Kërë të e ki para folësi, komunën tonë ekzistojnë dy penda. Kosto e lartë që e përmendi tjetëri para folës, ato dy penda kalojnë në përgjithë komunat e fshatit Likov dhe dikun e shfrytëzon komuna e Kumanovës, apo dhe disa komuna më të vogla. Dhe ajo do të është po e njëjta e kosto e lartë cilën ka arrit ai projekt deri atje poshtë. Kështu që është e kotë arsyetimi se do e bëjmë, do e bëjmë. Atëherë mund të përgjigjeni apo kalojmë në pyetjen e radhës. Atëherë duket se problemi me ujin është problem i cili me cilin përballen banorët e kësaj komune, veç ujit. Banorëve duhet të ofruar edhe shërbime tjera komunale. Janë rrugët, trotuaret, ndryshimet e kështu me radhë. Si Partia Demokratike Shqiptare mendon të zgjidhë këto probleme? Ju lutem të përqendroheni në programet tuaja. Po. Se si do të zgjidhni? Unë më herët e thash se ne kemi një plan detajuar për fshat, për secilin fshat në komunën e Likovës. Dalim pak të infrastruktura, rrugët janë jashtë çdo standardi, jashtë çdo niveli. Janë me gropa. Mendoj fshatrat e mëdha, mos ta mendojmë për fshatrat ku e cekët, për fshatrat malorë, cilët për shkaqe të tilla, thuajse edhe janë shpërngul gjithë. Ndalem e pak edhe te kanalizimi. Kanalizim asnjë fshat nuk ka. Po, ndonjë fshat ka edhe pjesërisht, po ajo pjesërisht është me vetë financim. Këto janë, zotrik, mos ju futem në kohën që e keni për të folur, por konstatimi. Me gjithat, si do t'i zgjidhë Partia Demokratike? E thash, po e përsëris disa herë, se na kemi plan e detajuar, kështu që për atë plan, besoj se kjo emision është shumë i vogël, kështu që do të ndalëm pikat shkurta, aty ku mendoj se është ma e nevojshme për qytetarët e komunës Likovës. Thash, infrastruktura, arsimi, uje, gjithë shka. Atëherë, zotri, Zendeli. Ne, si Lëvizja Besaspari, duhet ose kemi qëllim që të braktisim qasjen e deritanishme që ka patur subjekti politik që menaxhon me komunën e Likovës, ku edhe ato pak projekte sa i përket infrastrukturës, kanalizimit, bekatonizimit, ndriçimit publik e tjerë, i ka bë në mënirë selektive, me mahala, me sokaqe, bile kemi raste edhe ku ndë një sokak është lanë në gjysëm për shkak se disa nuk janë votues potencial të Bashkimit Demokratik për Ritën Krep. Unë i garantoj qytetarët ose banorët e komunës Likovës se çdo projekt, kudo që fillon, qoftë për ujrat e zeza, qoftë për bekatonizim, në cilin fshat do fillon, pa përfunduaj projekt, në atë fshat nuk do të fillon me vendbanimin tjetër, ose nëse bëhet paralelisht në shumë vendbanime, varësisht prej projekteve dhe prej resurseve që do të sigurojmë nga... Unë jam shumë i vetëdijshëm se me buxhetin komunal, me të cilin disponon aktualisht, shumë pak ka mundësi që të ndryshohet edhe panorama e përgjithshme e komunës Likovës, por do të angazhoj ekspert dhe në kuadër të kësaj ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me një institut sloven për projektime që javën e ardhshme do të jemi edhe në vizitë atje, ku do të na përgatisin projekte për të zhvillu komunat veç dhe në kuadër të saj është edhe projekti madhor Korabi 25, 2025.
përvojën e tyre do të shfrytëzojmë maksimalisht dhe ato projekte që do të përgatiten kemi bazë shumë të fortë për të qenë konkurrent në të gjitha institucionet financiare, ndërkombëtare dhe organizata qeveritare që do të janë të gatshme me ndihmu banorët e këtyre vendbanimeve. Atë sigurisht në vazhdim edhe do të keni mundësi të shpalosni edhe më tutje programin tuaj. Shumë shkurt. Kaq është parashikuar për të gjithë, mund të shfrytëzoni. Po. Mund të shfrytëzoni edhe replikat, kundër replikat. Atëherë zoti Bekim veç ujit që si problem cilin, për cilin folet të gjithë kandidatët, cila është mënyra, çfarë ofroni qytetarit, si do të zgjidhni këto probleme? Tash, ndeshta ndërlidhem edhe me këtë parafolsi që e cekën se më mirë është një projekt i filluar, një edhe i mbaruar, se sa 10 projekte të filluar dhe asnjë i mbaruar, asnjëri i mbaruar. Dhe nuk do të mirë më për diçka që ka qenë e kaluar. Ne do të shohim për të ardhmen. Ndryshimet e mëdha, unë mendoj se ndodhen me zëjet e fundit parlamentare. U dha një frymë e re me participimin e Aleancës për Shqiptarë në qeveri e Republikës Maqedonisë. Filloi një etapë e re, një frymëri e re për popullatën që jetojnë këtu, e pikërisht për atë shqiptare. Ne e dim se botërisht dhe gjithë qytetarët e Republikës Maqedonisë se ne me dikasteret si Aleancë për Shqiptarët që drejtojmë këtë shtet, jemi të vetmit që i bojmë punë mënyrë transparente para opinionit dhe jemi çdo ditë në ballafaqim me popullatën e këtij vendi. Këtë e them me plot përgjegjësi, për shembull, kemi rastin me doktorin e nderuar ministrin e shëndetësisë Arben Taravari, i cili bëri një kthesë të madhe në ministrin e shëndetësisë. Dhe kjo flet se ne si Aleancë për Shqiptarët jemi ndryshe dhe popullatës së kësaj jone do t'i ofrojmë projekte të mëdha me atë pak pushtet që e kemi. Me atë pak pushtet që e kemi filluan ndryshime të mëdha. Po ne para popullatës kërkojmë mbështetje të madhe, kërkojmë forcën se me një pushtet edhe më të madh ne do të bëjmë ndryshime edhe më të madh. Duke u nisur me projekte konkrete, për shembull, unë kam garancë nga ministri i shëndetësisë se pas këtyre zgjedhjeve në menaxhimin e pushtetit lokal në bashkëpunim me atë qendror. Koha juaj kaloi, okay. Do t'ju kisha lutur të përqendroheni në politikat lokale, jo në ato qendrore. Tani kemi një replikë para se të kaloj fjalën apo të mbyllim këtë cikël këtë pjesë të debatit. Keni një minutë. Ditra fjalë. Kandidati i Aleancës vetëm filloi politika më të mëdha, në sot ku e tha jemi për politika më të vogla. Participimi i Aleancës është vetëm se një vazhdimësi e së keqës. E keqja është, po dihet se BDI-ja nuk do mend, është diçka e prekshme, është diçka evidente. Kështu që kaq kisha për ato që lutem të merremi me problemet vendore. Unë do t'ju jap fjalën sërish juve si një kundër replik. Megjithatë ju lutem që të përqendrohemi në ato për cilat ballafaqohen. Pasi që kam drejtën se u etiketova në këtë rast, do të thot direkt unë them se ne të keqen e madhe e hekëm si Aleancë për Shqiptare, ajo e keqe e vogël do të hekim me 15 tetor, të jenë bindur edhe këta, edhe kolegë tjerë, me 15 tetor ne do të bojmë fitoren e madhe, se era e fuqishme edhe e madhe veç ka fillu të vjene. Do të thot ne bazën e kemi vëndu, do më thonë, këta 3 mujë, nuk deshta të mirë me politikë madhore, po projektet lidhen nga pushteti lokal, vendor, në atë qendror. Për atë nuk deshta të bëj politikë madhore, se qytetarëve e intereson ato problemet lokale. Do t'i përmbajmë rregullës, këtu është u përmbyll kjo pjesë, ju lutem, në kuadër të fjalimit tuaj të radhës, do të keni mundësi të shpreheni. Atëherë, zoti Erkan, veç ujit, për cilin thatë se keni në proces disa projekte, banorët e Likovës presin sigurisht edhe shërbimet e tjera. Se i përket rrugëve, do në dalë në pakati, se në kuadër komunës e Likovës kemi edhe rrugë regionale.
do të lidhna rruga regjionale e cila është ndarë në tri pjesë. Komuna e Haraçinës, Liko dhe Kumanov. Pjesa e parë është kri Haraçin, fshatin Ropalc. Pjesa tjetër ose e dytë, fshatin Ropalc, Liko. Të gjitha procedurat e dokumentacionit teknik janë kri, buxhet ka kalu, kontrata është lidhur, këtyre dite duhet të fillojnë punët. Flasim për pjesën e mbetur. Rruga Likov, Orizar, Opaj, e cila është kri, si rrugë regionale flasim, pastaj rruga regionale Opaj, Slupçan, Stanqish, Bellanos, Kufime, Kosovën, edhe ajo rrugë është në përfundim e sipër, e cila është 17.9 km, e cila kap një kostë mbi 6 milion euro, të cilat mjetë investohen për komunën e Likovës. Kemi rrugën regionale Hekurudha Vaksinc, Reçic, Vaksinc Lojan, e cila rrugë është bërë në mandatin e kaluar. Kemi bek projekt si komunë, të cilën e ka aprovuar Këshilli Komunal, mbi 75.000 metër katror, ky projekt është bërë në bashkëpunim me qytetarët. Madhrat i ka siguruar komuna, ndërsa punën e dorës qytetarët. Fal bashkëpunimit, forumeve të ndryshme, konsultimeve të ndryshme, të gjithë këta mbajnë vulën e bashkimit demokratik për integrim. Janë bërë dy rrugë në fshatin Opaj, në të kaluarën me asfalt, është bërë rruga me asfalt Selia Komunës e Likovës, stacioni shëndetësor Likov, dhe shumë projekte tjera madhore. Atëherë koha juaj kaloi. Kemi një replik nga... Spari e pyesë kundër kandidatin për atë se si ku mbeti premtimi pas inaugurimit të aksit rrugor Haraçin-Ropalc para tre viteve me sa mbaj mendun, ku premtuat se këtë do të bëjmë me njëherë në pranverë do të fillon aksit tjetër rrugor nga Ropalca dhe në Likopë. E dyta, të gjitha këto, unë jam i vetëdijshëm se nuk janë në kompetenca dhe impakti i komunës e Likovës, është fakt, po flas si subjekt politik, bashkimi demokratik për integrim, dhe ajo që është pak sa e dhimshme, situata e rrugës regionale Kumanov-Vaksinc-Lojan, për shkak se gjerësia Kumanov deri në Vaksinc ka tjetër dimenzion, kurse nga Vaksinca deri në Lojan është me dimenzion tjetër, ku treta një metër gjatësi, ose një metër gjatësi në gjithë gjatësinë e saj. Duhet ta përmbyllim. Po ashtu edhe një sekond. Ta përmendi edhe rastin e fundit tash asfaltimin e segmentit rrugor nga Bonari, ashtu që Bonari i Bejës deri në te Varrezat në fshatin Slupçan. Projekti ishte është me gjërësi 5.9 meter gjërësi, kurse u bë dikun 4 meter e sa, pas reagimit të banorve të fshatit të Slupçan, përsëri filloj gryrja dhe përmisimi asaj situate. Pse në ndodhin këto gjëra? Mund të përgjigjeni nëse... Po, për hir të opinionit dhe kandidatëve dhe potencial, rruga Ropalc, Mateç Hotel Likov, e cila është rrugë regionale, e cila finansohet nga Agjencioni për rrugë shtetërore, dhe është kompetencë e Agjencionit për rrugë shtetërore. Aty ka pasur disa gabime teknike në lidhje me përcaktimin e projektit, është dashur të intervenohet në dokumentacionin teknik, të bën ato plusim ndryshime, pastaj të fillojë me procedurat e lezë ndërtimit dhe prokupimit publik. Ne betohemi se shumë shpejt kur themi, do filloj ajaks rrugor, se nuk i përket rrugës regionale, është 4 metra, të bënë bas gjitha standardove që parashifen me ligjet pozitive të këti shteti, dhe besoj se këtë problematik do të hetim nga kondurat tona. Se i përket aksit rrugor Slupçan. Do të përmbyllë, koha jo e kaloj, me gjithat replik. Me një moment, që se ka mundësi. Urdra. E ka pa një moment kandidatin e BDI-s,
thotë se investimet i bëjmë ne, punë i bëjnë qytetarët. Ashtë të dhimshme ti kërkosh të holla qytetarit, i cili ku e dim na se qëfar komune është, ka nevoj prapë pëndalem të uj, ka nevoj për bu, na e kërkojmë për një investim. Deri kur na do të ndahlem e të qytetarit mi kërku të holla. Po të ndahlem pak edhe të bekimi kandidati aliancës. Pushtetit Maqedoni nuk rrjedh nga pushteti lokal në atë qëndror. Jemi larkë shumë decentralizimit. Të ne pushtetit e është nga qëndror lokal. Pra tha e kishë shumë gabim ati kur ta se do të fillojmë nga pushteti lokal në pushtetin qëndror. Kështë që është e kod në kjo se merë guximin dhe i replikon kandidatit bëdi se më një shfarë mënyre tani ja ka dhonë aminin ati se aja është i pari kësaj funë. Ok, atëherë, cili pari do të përgjigjeni se kishte dy kundërshtime? Urdhroni. Po ta lejoj, do të më kundërshtoje prapë, do të thojë se bashkë jeni dhe i bani punë bashkë. Ashtu është, ajo është qeverisë e jemi. Atëherë, urdhroni, zotë Erkan. Sa i përket projektit bashkë ndërtojmë, i cili projekt është aprovu dhe emnu nga Këshilli Komunal i Komunës së Likovës, ku parashqitet të ketë takime me qytetarët dhe një zëri kemi gjetë për kraje të qytetarët e komunës e Likovës për këtë projekt bashkarisht të realizojmë. Një ndër pikat për çka arsia këtë projekt të përbashkët. Të ngritet vetëdia dhe raportet komunë qytetarë, ne jemi në shërbim popullatës, dhe kemi arrit 75.000 metra katror të shtrojmë plakat të bekatovin në tërë komunën e Likovës. Nuk ka fshat i cili nuk ka mbi 50-60% shtrume rrugica me të bekatonit. Ka që këshë? Atere, nuk po duhet mire me politikë globale, madhore, po me atë që sulmohem. Do t'ju lusë që ta ulim... Po ta që ka drejtën t'i replikoj. Edhe ndryshe. Populli shqiptar Maqedoni e din, do thon, prej pluralizmit politik edhe risa. Po e din edhe për këta tre muaj të fundit se çka është bërë dhe çka është premtuar dhe cila është puna është realizuar. Në sens shumë konkret. Do thot, unë ne sa jemi të tetur për pushtet si Aliancë për Shqiptarët as pak. Kjo dëshmon në atë se kryetari joni, Aliancës për Shqiptarë, zoti Zjadin Sela, mori mbi supet e veta me atë pak pushtet, një përgjegjësi shumë madhe, dhe tha se ne, në qofë se ligji për gjuhë Shqipe nuk hinë për zëtë parlamentare, ne do të alëshojmë qeverinë. Sot e kemë për zëtë parlamentare ligji për gjuhë Shqipe për 3 mujë. Ju lutëm, këto senë janë vërtetu, po ne kërkojmë mandat për senë ma madhore. Qofë se ne do të kemë mandatit matë madhë, do të kemi fuqi matë madhe, po në do të bënë edhe matë moja. Nuk do të himë për këto senë. Do të ju lusë sërish, unë e kam pa tjetër të tërheqë vërejtjen, ju lutëm sepse bëhet fjallë për zgjedhje lokale, zgjedhje vendore, nëse e zhvendosim debatin në diçka tjetër, atëherë do të merë konotacion tjetër kjo debat. Ju lusë sërish, të mbyllim me këtë, do të ju japë mundësi në fjallës, pa tjetër. Urdhroni, zëtë i zërë. Të projekti bashkë ndërtojmë, unë i siguroj qytetarët se me ardhjën në pushtet lokal në krye të komunës Likovës, projektin ose vendimin, ndër vendimet e para që do të marrë, do të shfuqizoj vendimin bashkë të ndërtojmë, sepse institucionet e shtetit, qoftë në nivel shtetror, apo në nivel lokal, në këtë rast kemi të bëjmë me komunën, janë të obligushme që sigurojnë qytetarëve, jo edhe të marrin pjesë qytetarët. Dhe këtë, ndër vendimet e para që do të sjellë, do të hjek participimin e banorëve sa i përket infrastrukturës. Mund të përgjigjeni, tani për këtë cikël, për këtë rreth pyetjesh, mbaruam, e mbyllëm me kaq. Kalojmë në një pyetje tjetër. Ishte ajo po shkak se dy herë u replikova dhe unë tani të paktën. Është rregulli i emisionit, ka një replikë dhe një kundër replikë dhe mbyllim këtu. Ishin dy kundër kandidatë. Mund kuadër të fjalimit tuaj ta thoni. Po tani po marr kohën e fjalimit për pyetjen tjetër, domethënë. Derisa dy kundër replikojnë, të paktën të jetë një replikë. Sa shumë e madhe. Dy veta, drisë. Urdhëroni. Na etiketoj, por atë dësht mirë këti. Urdhëroni. Më deshta të ndalëm të ajo se, para folë si, kandidati BDI-së ndalët të bekaton këtë, apo të plakat, si ti thonë. Unë sa di, në shtetet e Europiane, plakat përdoren për dekorim bafqin.
vetëm të ne përdorën për rrugë. Ato bekaton ka janë në një afat shumë shkurt. Po vetëm të nalëmi pak në autostradat cilët shtrohen në Republikën e Macedonisë. Një kilometr autostrada është 5 milion euro. Për momentin e fundit, në Republikën e Macedonisë janë duke ushtruar 172 kilometr autostradë. Shka i bjen se dikur rreth 875 milion euro autostradë, flasim për autostradë. Ne në komunë e Likovës flasim për plaka bekatore. Ashtë e dhimshme kjo. Atëherë, ta mbyllim këtë cikël. Pyetja është për shkak se kjo shkon në pafundësi, e keni parasysh. Tani kalojmë një nga çështjet kyçe, shtyllat kyçe të nevojave të banorëve janë është edhe arsimi, është fusha arsimore. Si qëndron dhe si mendoni që ta avansoni infrastrukturën arsimore nëse ju, njëri nga ju, arrin të udhëheq me komunën. Atëherë fillojmë nga ana tjetër. Përdorni. Sa i përket arsimit, në komunën e Likovës janë bërë investime mbi 700.000 euro. Duke pas parasisht rekonstruimin e shkollës fillore Kultura Fshati Mateç. Me të gjitha format dhe mënirat e parapome në bas projektit. Është bërë rekonstruimi i shkollës fillore Kultura me periferi në fshatin Ropalc dhe në fshatin Vishtic. Është bërë rekonstruimi i shkollës fillore komunale Anton Zako Qajupi i fshati i Hotel. Është bërë rekonstruimi i shkollës fillore Fajkonica fshati Slupçan dhe është ndërtu një pjesë shtes nga ambasada e Japonisë. Gjithashtu në shkollën fillore 7 marsi në fshatin Opaj është bërë rekonstruimi total i shkollës duke u bazuar edhe të nxemja qendrore. Pastaj na në komunën e Likovës kemi të themeluar shkollë komunale, gjimnaz të përgjithshëm, e cila shkollë i plotëson të gjitha kushtet, standardet bashkëkohore për zhvillimin e procesit edukativ arsimor. Në komunën e Likovës kemi ndërtuar 3 sala sportive, edhe atë Fajkonica, Dituria, të shkolla fillore Dituria dhe të shkolla e mesme komunale Ismet Jashari. Në komunën e Likovës janë ndërtuar 3 terene të hapëra sportive, edhe atë në fshatin Nikushtak, në fshatin Mateç dhe në fshatin Hotel. Gjithashtu janë bërë përgatitje të dokumentacionit teknik për nevojat të posaçme. Në shkollën fillore Rilindja, gjithashtu këtyre ditëve, ka filluar njët sanitare të rekonstruohen mbas nevojave dhe kërkesave të shkollës, gjithashtu, ku ne do t'ju mundësojmë banorëve, nxënësve një proces adekuat dhe kualitativ për mirëmbajtje. Atëherë, sa i përket infrastrukturës në komunën e Likovës të shkollave, mund të thuhet se disa shkolle me të vërtetë i plotësojnë standardet dhe kjo është për të përshëndetur, por kemi edhe shkolla, zotëri Erkani përmendi Vishticën, në disim Vishticë ka problem me shkollën, bile tani edhe për kulmin e pikon në klasë shiu. Është një gjaj dhimshme që duhet të flakim nga politikë bërja jonë, nga se shqyqirë zotit, nga njerë po them që po kemi cikle zgjedhore më të shpeshta, dhe kur po afrohet koha e zgjedhjeve, subjekti politik në pushtet po mendë një hap për të bërë diçka të mirë, për të investuar, për të treguar qytetarve se ja po punohet diçka. Kjo ndodhi në vitin e kaluar edhe viteve më parë, sa u afruan zgjedhjet parlamentare, filloi me remetimi i shkollës nga fshat nga në Mateç, që është edhe kandidati nga Mateçi, jo gjatë periudhës kur nxënësit ishin në pushim, po filloi me 1 shtator me qëllim që të jetë sa më afër zgjedhjeve parlamentare. Dhe duhet ta flakim nga politikë bërja investimet në kohë të zgjedhjeve, para zgjedhjeve me kalkulim të votave. Institucionet komunale duhet veprojnë permanent investimet
projektet duhet realizohen nga dita e parë dhe deri në përfundim mandatit. Jo gjithçka ta lënë ta kalkulojmë vetëm në kohën e parazgjedhjeve dhe kjo është e dhimbshme për popullatën. Kemi pas rastin edhe në Mateç, edhe në Opaj, në dëm të procesit zgjedhor filluan punimet për merremetimin dhe rekonstruimin e shkollave. Atëherë tani urdhoni një replik, sepse tani kishit mundësinë të në kuadër të fjalimit tuaj ishin 2 minuta tuaj, ja shfrytzuat 2 minuta, ishte replik, megjithatë regjia më dha 2 minuta, kishit mundësinë të folni 2 minuta. Atëherë mund shfrytzoni një kundër replik në kuadër të urdhënë. Sa i përket shkollës fillore komunale, kultura me periferi në fshatin Bishtic, e sakt është se çatia ka pikuar, por ashtu është përgatitë dokumentacioni teknik, të jepet leje për atë objekt dhe e njëjta të procesohet mbas ligjeve pozitive, ku punimet janë në proces e sipër. Këtë së përbohen ma heret, po po pritit veç para zgjedhjeve të bëhat. Ashtu e ka para pa këshilli komunal me program për investime dhe me program vjetor të furnizimeve publike. Njëkohësisht në disa shkolla ku është punuar me një shtator, realisht ashtu ka qenë situata, për arsye se ato mjete janë kanë të fituara nga banka evropiane investuese dhe nga banka botërore, të cilët i menaxhon dhe i proceson Ministria e Financave të Republikës së Maqedonisë. Duke pas për arsish dokumentacionin teknik, procedurat, evaulimet e ndryshme, nuk kanë mundur asesi që më herët të fillohet. Atëherë vazhdoj me fjalimin, si do të zgjidh problemet me infrastrukturën arsimore? Alianca për Shqiptarët, nëse fiton... Kur e ndëgjojmë para folsin kandidatin e BDI-s, Erkanin, ne mendojmë me fjalët që i tha para prakisht, kur ne e prekim realitetin, a fjalë që i thot Erkani, do thot neve shofim se gjithçka është okej, gjithçka është si është, ashtu si thot. Po nuk është realiteti ashtu, diçka tjetër është, shfrytëzohen momente caktume para zgjedhjeve, po të punohet, unë më herët e thash se më mirë është një projekt i mbarum, se sa një 10 projektet pa mbarum. Ne zotohemi para qytetarëve, para komunës së Likovës, se që ose marim pushtetin, prioritet kryesor do tjetë arsimi, mirëqenja, cilët ne ato shkolla që kanë mbetë pa salla hallave sporteve, ne me projekte konkrete, me i pa fondet, me projekte ndryshme, do të vimë të ri aty që ato do të jenë të realizueshme. Atëherë, zoti Zendeli, do të keni një minutë për shkak se shfrytzuar 2 minutë që tuaj. Ishte replikë, megjithatë shfrytzuar 2 minuta, do t'ju lutem brenda minutit ta përmbyllni. Nëse ju keni ndonjë mund të lëftë. Tani mos ju mbetemi ashtu, është shkurt, pra unë mendova se kam drejtën e replikës për atë dhe shfrytzova atë, po sidoqoftë. Drejta e fjalës është 2 minutë që nuk di. Ishte replikë, po mos shfrytzuar 2 minuta. Po të kishte qenë ajo nuk ka pas drejtë atë kundër kandidatit. Okej, nëse po sidoqoftë. Sipas punë. Sa i përket arsimit, koncepti i lëvizjes besa është që të kushtohet dijes, të kushtohet shkencës, të japim rëndësi vlerës, për shkak se me njerëz të dijshëm mund të integrojmë individin dhe kolektivitetin në rrjedhat integruese globale. Fatkeqësisht, në veprimin politik të deritanishëm, edhe sfera e arsimit është e politizuar skajshmërisht. Ne do të angazhohemi që të kemi depolitizim, departizim të institucioneve arsimore. Gjithnjë kriteriumet për selektim të kuadrëve të jenë meritokracia, vlerat, suksesi e ati individi, e jo i pëlqishmi in partijak ose i afërmi im ashtu. Në këtë dukuri në të cilën e ka sjell Bashkimi Demokratik për Integrim Arsimin, besoj se pasojat do t'i vuajmë edhe me gjeneratat arshme, sepse nëse kemi marim parasysh, vetëm... Të përmbyllni? Shku në 2 minuta. Morëm vesh, regjia e dha 1 minut, tani kalojmë të zotri... Jo pak me hile, kjo është nëse pata vetëm 1 minut, me dërtet. Shfrytëzuat 2 minuta, merët, që kështu që rumbullak keni 3 minuta. Hapsirën kore keni
është te arsimi. Ash ja çdo niveli. Arsimi flasim për komunën Klikovës. Shkollat e tha dhe Beka, tash do të mbështes këtu. Sikur ne tani flasim për një komunë atje sikur sjetojmë atje. Po ne këtu do ta shfalosim apo do të tentojmë të marrim një votë jo vetëm me fjalë këtu, ato vetëm me prekin shkollën, janë ato shkolla. Standardet nuk i plotëson asë një shkollë, prej në loja, dërë në kushtak. Standardet në gjdo nivel. Qati, ku pikon uji, banka, karrige, gjithë shka mungon, besoni këta. Tani, ne po flasim për gjërat elementare, ku të flasim për sala sportive, apo ku di qërë dhe... Këto nuk kemi kabinetet më asesi, nuk kemi pse hilë të kabinetet, se ne nuk kemi klasa ku zhvillohet mësimi, procesi arsimor normal. Në qëse nalëm e pak edhe të arsimi. Ashtë njërin dhe rajonet më të rizikuara nga Exodus. Unë do e marë pak për shembull shkollën Fejk Konica, i cile në vitin në fshatë Stupçan, cili në vitin 2001 numëron të rrëth 1200 nëzonsë. Sot është viti 2017, numëron 760 nëzonsë. Kja është e të mërshme. Në vend se numëri nëzonsëve të rritet, ati në zvoglohet. Pse në ndohë kjo? Në ndohë se s'kemi kushte elementare për jetë. Do e marrë dhe shembol shkollën Rilindja, Lojat. Unë do e marrë shembolin tim, ku kam qenë klasë shkollës filore, klasa ime numëron të 30, apo edhe ma shumë nëzënës. Tani kam vajzën, klasa 4, klasa saj numëron 10 nëzënës. Dhe kjo është për më të meru. Atëherë, kalëm në një pyetje tjetër, një problematik tjetër, e cila jo vetëm vendbanimin e Likovës, por tangon edhe shumë komunat të tjera, bëhet fjalë për kushtet ekologjike, problemet me deponit e egra, si balafaqohet komuna, si do të balafaqoheni në të ardhmen, cilë është mënyra që ju të zgjidhni këto probleme në mënyrë që të ofroni shërbime cilësore për vetë banorët e Likovës. Atër, sërish e keni fjallin, fillëm nga Edjata, zotrim. Falënderit. Pe thëmë falënderit, kur jemi në fushat, gjithë kush me ndonë se unë jam i pari, këto pu ma japin atësirën, më honi pari. Po deponit e egra. Po deshët e fillojmë edhe nga anë atyre. Nuk është problem, ja, nuk është problem, ishte vetëm. Deponit e egra, unë shof, jo vetëm të ne. Po morëm të tovën, u bo një politik shumë e madhe, apo ku di unë, u bo një diçka jashtë normales. Hishë më mirë nuk jemi edhe ne në komunë e Likovës. Deponia e egrë, në shatin Nikushtak, aty nuk gjej fjallë të përshkuj. Nuk gjej fjallë të përshkuj. Aty nuk kemi asë dislokim, ku diçka, aty banat e deponi, bas djegjës, argjohat e deponia, si të thamë, disi e ashtu. Po të njëjtë kemi dhe deponin mes fshatit Lojane vaksin. Nuk kemi vend cilët duhet, ashtë i përcaktum për hudhjën e mbetërinave. Në kështu që ashtë diçka që duhet për të ne, është gjënë e parë që duhet të finalizojnë. Dislokimi deponime, për shkak se nga aty mund përhapin së mundjet ndryshme. E ne kemi një popullat shumë shëndosh dhe dhe arrujmë më të shëndet atyne. Atëher, Zotri Bardhulli tha se në program kanë të dislokojnë deponit aty këndodhen. Zotri Zendeli, ju qëfar parashikoni në programin të uaj lidhën me këtë problematikë? Problemi e ekologjisë dhe rrutje dhe ambientit jetësor është problem global që balafaqohen edhe vendet nështë edhe ma zhvilluara, por ato kanë, si të them, segmente tjera të problemeve ekologjike ose të rrutje të ambientit jetësor, ato më shumë t'i meren me shtresën e ozonit ose grumbullimin e mbeturinave toksike, strehimi i tyre, etjere, etjere, kurse ne këtu kemi problemin bazik në komunën e Likovës me hudhjen e mbeturinave që kryohen në
ambiente shtëpiake dhe kjo është një problem madhor sepse të gjitha mbeturinat hudhen kudo dhe kado edhe pse ekziston në ndërmarja publike në kuadër të komunës bën një pjesë të grumbullimit nuk janë të përfshire gjithë popullata tash është ajo është ndoshta si rezultati asaj themi taksës mujore, nuk e di çfarë kryesorja kemi shumë ndoshta shumë pak me siguri erkani këtu mund të jap edhe dhëna më saktë se sa njerëz janë të përfshirë në atë themi hudhjen e mbeturinave atje ku hudhen në mes të fshatit në Kushtak dhe Orlandës. Aty po ashtu është deponi, po them sinqerisht deponi e egër, sigurisht ne të gjithë jemi edhe kalimtarat i pari dhe shofim se mbeturinat e ati shpërndahen gjithandej, nuk kemi ndonjë deponi e cila është e sistemume për grumbullimin e mbeturinave të ambienteve shtëpiake, mos flasim edhe për ndërtimet ose materialet ndërtimore të cilat atje. Vetëm një fjali të thamë. Okay. Me sa e di une, ndukët se qish në vitin 2003 ka ekzistu një plan lokal ekologjik aksional nga endimuar nga organizata jo qeveritare GTZ e Gjermanisë dhe edhe nga këshilli komunal është përcaktu aty të jetë deponia në mes të fshatra aty, por asgjë nuk është punuar aty dhe fatmirësisht po vinë zgjedhjet, dje këshin disloku pak atë grumbullimin e... Okay. Atëher, zotri Bekim, çfarë do të bëj, cilë është programi juaj, çfarë ofron për të zgjidhur këto probleme, për të përballur me këto probleme, sepse e than edhe parafolisit se me këto problematikë është problem global, i natyrave të tjera sigurisht, por me këto probleme që ka komuna e Likovës, si do të përballen? Për fat keq, në Maqedoni, po edhe në komunë e Likovës, njihemi, domethënë me deponinë e egra që janë veç. Zgjohemi me ta në mëngjes, jetojmë me ta për fat keq fëmijët tanë, do të thotë, edhe unë nuk e shotu dhe stash se jemi mësu për i cikleve të kaluar me zgjedhore dhe tash unë dalë dhe të thamë se të e pa se çka ka ndohë ciklet e kaluar me zgjedhore, zdo para zgjedhje është bë incizim, është bë fotografi para atyne mbeturinave, se kjo do të jetë moment i fundit i cili do të eliminohen, do të asi, nuk do të jenë, nuk do të ekzistojnë, do zgjidhet kjo problem madhor, dhe prapë jemi në vitin 2017, pas shumë cikleve zgjedhore, prapë kemi problem bazë me deponitë e egra. Nuk do të jem fjalë madhë në këtë aspekt, unë me ekipin cilin drejtoj, besoj që do t'ja dalim me projekte konkrete, me mendimin e fondeve të ndryshme nga faktori i huaj, një besoj një riciklim do të thotë aty të vim të mbeturinave, qoftë është mundësia, ky është projekti jonë bazë. Atëherë, zotri Erkan, se përket sferës ekologjisë, unë do ndalem pak se komuna e Likovës disponon me dy penda, ku atje lartë të penda e Gëllaxhnjës, kemi bërë planin urbanistik të dedikuar për turizm, për zhvillim turizmit veror, ku do t'i mundësoj qytetarëve dhe donatorëve që të vinë në komunën e Likovës dhe të investohet në lidhe me zhvillimin e turizmit dhe mbirëmbajtjen ekologjike. Sa i përket deponisë tash të quajtur deponi e egër, e cila është me lokacion në fshatin Nikushtak, atë deponi ne si subjekt e kemi trashëguar aty, ka vendim të qilit më herët, por do të gjenë zgjidhje. Duke pas parasysh problematikën në nivel global, në nivel shtetit, aty në programën e planifikume, kuadër Ministrisë për Ambient Jetësor dhe Planifikim Jetësor, vitin e kaluar, ku na jena pjestar të regionit veri lindor planor në komunën e Kumanovës, atje, është nënshkruajtur një marrëveshje ku është themeluar një ndërmarrje publike kuadër regionit. Kjo është si vashk e aktiviteteve dhe planove shtetërore. Ne besojmë se ajo ndërmarrje do të funksionojë
mjetet janë të siguruara në bas informatës që ka arrit në komunën e Likovës, nga IPA fondet e Unionit Evropian, dhe ato mbeturina do të deslikohen dhe do të barten në vendin që do të përcaktohet në komunën e Kumanovës. Replik? Deponia, po jo. Atëherë kalojm fjalën zotri me planin aksionar. Po, ndryshon dy vjet. Ishte më herë. Dy vjet. I kalojm fjalën zotri Bardhilit, ka një replik. Një vi bashkimi të Shkodrës së Integrim. A e kom plan program këtë shprehjen se kemi trashëgu apo atë shprehjen e kandidatës të tovë se mbeturinat nuk i solla unë. Unë nuk di nga e ka të trashëgume. Ka dy mandate bashkimit demokratik për integrim me qeverisin lokalet komunës Likovës. Dhe tre, në fakt. Tre mandate ka. Dhe ndalemi të shpreja e kemi trashëgu. Nga kush e kemi trashëgu? Edhe në qose e kemi trashëgu gjithë këto vite, 12 vite për shtetë, a nuk këtë desht pak në dërmirët për ata, bëdë në ndryshima, pa këtë dion. Ti apim hapsirëm. Në lidhe me deponin në fjalë, janë bëdë të gjitha analizët e mundshme në kuadrë të komunës, duke kyç edhe ekspert ekologjik dhe të sferave të ndryshme. Problemi qëndron diku më lartë, se ne si komune Likovës, duke pas parasysh se kompetent është ndërmarja komunale publike që mirët me menaxhimin dhe mbledhjen e mbeturinëve. Nuk ka pas tjetër alternativë më të mirë. E vetme alternativa është që ndërmarja publike, që është e themeluar në kuadrët regionit, të menaxhojmë atë dhe të kujdeset Ministria Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor, se ne si komunë nuk kena kapacitet dhe nuk mundemi, nuk ka resurse dhe mjetet të ndryshme për deslokim apo menaxhim. Por, ndohet që ajo deponi mos t'i pengoj qytetarit, duke kaluar rrugës, të pastrohet, të mirëmbahet, ajo është. Atëherë, është edhe më sikur thotë nuk ka kapacitet. Gjose komuna nuk ka kapacitet, atëherë kot se garon për atë komunë. Nuk kishim parashikuar kundër replikë, kishim një sekond se është e dhimbshme kjo. Nuk ka kapacitet komuna. A merr drejtë dhe kandidohesh për të parën e asaj komune? Nuk e di. Kalojmë në një pyetje tjetër, të doja më shkurt për shkak se jemi afruar edhe në fund të emisionit. Sidomos se çdo vend banim, çdo komunë, e sidomos një komunë prej rreth 30.000 banor, nuk do duhesh të mungojnë edhe aktivitetet kulturore. Çfarë ju si kandidat do të bëni rreth kësaj? Tani e fillojmë nga ana tjetër nga zotri Erkan. Duke pas parasysh ligjet pozitive në Republikën e Maqedonisë dhe akteve të ndryshme, në nivel lokal, komuna e Likovës ka për mision stimulimin, dhe ne si program kemi stimulimin e të gjitha shoqatave kulturore që janë themeluar për ushtrimin e asaj veprimtarie në lidhe me kulturë. Ne si komunë e Likovës kina trashëguar projekt dhe pun të filluara në fshatin Mateç, ku ashtë filluar shtëpia kulturës. Pastaj ashtë bë plosim dryshimi ati projektit, njëtit, ku është ndërtuar një pjesë e shtëpisë e kulturës, apo më mirë thënë pjesa administrative e shtëpisë e kulturës, e cila pjesë apo zire është nda shoqatave jo qeveritare, korrit komunal që ka themelu komuna për aktivitetet të ndryshme, shoqatës kulturore artistike Jeta e Re fshati Slupçan, është themelu biblioteka komunale, e cila është me seli dhe me zire në shtëpinë e kulturës. Kjo është e tëra që ka mundi të ofrojmë. Atëherë zotri Bekim. Deshta të filloj me ata se kultura, rinia dhe sporti në komunë Likovës është thuj se barabart me zero. Nuk funksionon asgjë. Keq menaxhimi i komunës deri tash, do thotë që nuk i ka ofru organizatave, shoqatave ndryshme ndihmë sadopak, dhe ato nuk kanë pas qasje, dyra kanë qenë mbyllur te komuna. Ne dalim me projekte konkrete, ne hapim dyrë, shfrytëzoj rastin këtu të them se ne në takime me qytetarët që i kishim paraprakisht me mërgjimtar tanë cilët do thotë është një numër dhe 40%, do thotë shifër që 40% e qytetarëve të komunës Likovës është egzodus, do thotë janë mërgjimtar.
ata kanë interes, ata kanë dëshirë të kenë qasje deri te komuna e jonë dhe të vinë me projekte konkrete. Duke u nis nga kultura, rinia dhe sporti dhe shumë aktivitete ndryshme. Dhe unë zotohem para qytetarët humus Likovës se këtë derë do të kënë të hapur edhe mërgjimtarët tanë, ku në kuadrë të komunës, në qofë se ne ja dalim, kemi fitimtarë dhe të menagjojmë me komunën 15 të torit e ande, ne do të bëjmë një institucion vete, cilë do tjetë loj ambasadori, do të kemi për lidhje me mërgjimtarë tanë që janë gurbetë. Zotë Fizendeli, cilë është oferta juaj për qytetarin, për banorin e komunës e Likovës? Se për këtë lëmisë sportit dhe kulturës, dirisht mund thuhet se në komunën e Likovës, të ujse është në vdekje klinike, ekziston vetëm e shëqëria kulturo-artistike jetë ere nga fshati Slupçan me aktivitete të ralla, sigurisht nga pamunësia financiare e tjere tjere. Më parë ka egzistu liga komunale futbolistike, tani edhe ajo nuk egziston. Egziston një klub karates në fshatin Slupçan dhe me kaq është aktiviteti sportiv ose kulturor në komunën e Likovës. Unë, sekretari arshëm i komunës e Likovës, u garantoj të gjitha institucioneve ose enteve të kulturës, në këtë rast shëshria kulturë artistike, jetëre e fshatit Slupçan, klubeve futbolistike dhe të gjithë të tjerve se do të kenë bështetjen institucionale për funksionimin e tyre. Këtë gjënë jo garantoj të gjithve, sepse ato janë pjesë e kulturës që mund të rezatojnë jo në komunë të Likovës, po ma largë në Maqedoni dhe në për Europë edhe ma largë. Me këtë ne kemi mundësi që ta shpërndajmë vlerën tonë edhe në këto sfera. Unë zotohem se për të gjithë këta do të garantojmë mbështetje institucionale, po ashtu do të bëj përpjekje që të bëj renovimin e tereneve sportive të futbolit që egzistojnë në për disa vendbanime, për të mundësuar përshkak se formalisht egziston edhe lidhje futbolistike e komunës e Likovës dhe hapat e parë gjithë të të imarë të aktivizoj atë lidhje futbolistike dhe të kemi një garë komunale spaku në futbol. Atëherë kalujem fjallën, zotëri Bardhylit. Ashtë e njëjtë, a ku të njësim do të përsëritëm e se ashtë në nivellin zero. Dhe ne do të pas plan programit që kemi po zhvillimin e komunës Likovës, po se në qëllë se marim të parin e komunës, ne do të bëjmë stimulim apo dhe financim të shoqatave të ndryshme, do të reaktivizojmë ligën, cilën çdo fshat më herët ka pas ekip futboli, hiq më shumë ati janë shoqënu. Vetë kam qenë një loj sportisti, kushtimisht të them, ka egzistu një shkollë futboli dhe ajo nuk ashtë, dhe me thonë, gjdo gja ka qenë me dyrë në byllura dhe gjdo gja është në byllë, si liga, si shkollat e futboli, si shoqatat, ajo shoqat e vetë që kam betë dhe ajo është me vetë financim nga fshati Slupçan, kështu që besoj se doja dalim që ti stimulojmë apo dhe ti financojmë, e kemi mundësin, e kemi dijen, e kemi planin, dhe kështu. Një pyetje kam për kandidatin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Zotëri Erkani kishte replik, një pyetje, atë do të përgjigjeni për të dytë. Urdhroni, se duhet ta përmbyllim, ju lutem, më shkurt. Përmendi, kemi trashëgu shtëpinë e kulturës në fshatin Mateç, prej kujt është të trashëgu me këtë se kuptova me në vërtet? Jo, të trashëguar. Po shtëpit kulturës... Ndërsa kemë keq kuptu. Shtëpit kulturës ka egzistuar në fshatin Mateç, deri në vitin 2001. Në vitin 2001 është rënuar gjatë konfliktit. Pastaj është bë projekti kryesor për atë shtëpi kulturës, ku ka filluar në vitin 2008. Në vitin 2010 është bë plusim ndryshimi i projektit dhe deri tash a ndërtu pjesa administrative e cila sot e më dytë është ajo që është. Por ne zotohemi
se do të kërkoj nga pushteti qendror, nga Ministria e Kulturës, nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë, që ai projekt të përfundoj, se për momentin është ndërtuar vetëm pjesa administrative e shtëpisë së kulturës, që të bëhet me sallë, me kino dhe gjitha nevojët dhe standardet e parapame për atë shtëpi të kulturës. Me që jemi, zotëri të nderuar, në fund, krejt në fund të emisionit, unë do doja që shkurt të jepni mesazhin porosin për votuesin tuaj. Shkurt, mos tjetë edhe një minutë që ta përmbyllim këtë debat të sëmtëm. Urdhëroni. Krejt shkurt. Edhe pse kishte shumë ndoshta interes më të madh për debatuar, por kaq është para shkurt ishte, po kaq mos si ja shpresojmë se do të ketë prapë debate gjatë fushatës. Po ne nga komuna Likovës nuk do të tentojmë bëjmë politikë të madhe. Ne nga komuna Likovës nuk do të tentojmë të bëjmë parlament dy dhomësh. Ne nga komuna Likovës nuk do të tentojmë të bëjmë ridefinimin e shtetit. Ne komunën e Likovës do tentojmë ta bëjmë më aktive. Komuna e Likovës postet apo shërbimet t'ja dhurojmë qytetarëve, kështu që me bashkëpunim me qytetarët ta zhvillojmë një komunë me të ardha më të mirë. Urdhëroni vetë. Fjala juaj për drejtorin e qytetarëve të komunës së Likovës që ta mbështesin lëvizjen Besa dhe mua si kandidat, sepse me ardhjen tonë në krye të komunës së Likovës, Likova do të ndryshon për të mirë. U garantojmë qytetarëve se projekti i ujësjellësit për mbar komunën përfundon në mandatin e ardhshëm. Në të gjitha segmentet përfshin këtu edhe filter stacionin. U garantojmë qytetarëve se do të krijojmë parakushte dvolitshme që të thithim investitorë të jashtëm për të ngritur mirëqenjen sociale të banorëve të komunës Likovës. Mundësitë dhe lidhjet që kemi na garantojnë se do të kemi hapje trejat vendeve të punës me çka do të kontribuojmë në mirëqenjen sociale të. Qytetarët e komunës Likovës duhet të mbështesin lëvizjen Besa për shkak se ne shërbimet e qytetarëve në komunë do t'ja dedikojmë atyre, të gjithë duhet të ndinë veten të barabart, jo si kur deri më tani që ka qenë me grupet saktuarat interesit e tjere tjere. Atëherë, zotri Bekim, fjalla juaj për votuesin. Unë faleminderit. I drejtohem qytetarëve të komunës Likovës se ne, ashtu si ka filluar ndryshimi i madh, do thonë ne do të vazhdojmë dhe do të finalizojmë me proceset mëdhaja. Ne, ashtu si kemi filluar takimet me qytetarët para zgjedhjeve, para fushatës, para zgjedhore, unë betohem dhe jap fjalën se ne të njëjtën do të bëjmë edhe 15 tetorit, cilët njëjtën gjë do të ulemi dhe do të bisedojmë konkretisht me popullatën, me njerëz, me lokalitete të ndryshme, për problemet që i tangojnë qytetarët e komunës Likovës. Ata do të jetë, ne do të jemi zëri atyre. Projektet do t'i bëjmë së bashku, pastaj në ngelet neve si administratë e komunës Likovës, si menaxhues e komunës Likovës, cilët ne do në informacionet që i kemi me organizatat huaj jo qeveritare dhe me njerëz donatorë ndryshëm të deri sot nuk ka pas qasje deri te komuna e Likovës ka qenë e betonuar, dyrë mbyllt, ne do t'i hapim dyrë dhe do të bëjmë projekte konkrete. Atëherë, zotëri Erkan, fjala juaj për votuesin. Kërkojmë nga banorët e komunës së Likovës që të përkrahet masovikisht bashkimi demokratik për integrim për arsye të ndryshme, duke i pas parasysh investimet në të kaluara në komunën e Likovës, investimet që janë në proces e sipër dhe investimet që do të përfundohen në mandatin e ardhshëm. Komuna e Likovës ka fituar mjete nga të gjitha thirrjet nivel lokal, nacional dhe evropian. Një si një ndër komunët më të suksesshme duke realizuar 5 projekte kapitale nga i pa fondet e Unionit Evropian. Një si njëra ndër komunët që ka fituar nga filter stacioni mjete nga Banka Evropiane Investusi. Një si njëra ndër komunët që ka fituar mjete nga Banka Botërore për nxemjen e shkollës Fajkonica në fshatin Slupçan. Njëhet si njëra ndër komunët që ka fituar mjete nga çdo thirrje në nivel qendror të Republikës së Maqedonisë. Ju faleminderit shumë.
Atëherë, misafirë të nderuar, kaq kishim ndarë kohë për sonte, ndonëse ka shumë probleme, të cilat çështje që duhet të hapen si debat, megjithatë shpresoj ndonjë një debat tjetër do të keni mundësi të shpalosni edhe problemet e tilla. Atëherë, teleshikues të nderuar, kaq kishim për sonte, shihemi në emisionet tjera debative. Mirëmbeç.